Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, was salatu was salamu ala Rasulina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, ndërsa paqja dhe bekimet e Tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vëllezër të nderuar, po takohemi edhe sot me lejen e Allahut Azza wa Jall në takimet e radhës dhe me ligjëratat e zakonshme që kemi filluar kohë më parë. Edhe sot do të jemi në takim fillimisht me dersin e emrave të Allahut xhalla xhelaluhu e për dersin e sirës do do ta shtyjmë për mas Bajramit inshallah që të plotësojmë atë që ka mbet. Ngase edhe mas Bajramit i bie që të jetë aktuale ajo ku kemi mbet flasim për të për hixhretin, Andaj e kemi shtyrë deri në atë kohë kur veç e ka dhe kohën që të flitet për të. Ndërsa sot jemi në takim me një emër të ri nga emrat e Allahut Azza wa Jall, nga emrat e bukur të Allahut Subhanahu wa Taala. Në takimet e kaluara do të thotë kemi marrë tri nga emrat e bukur të Allahut Tebareke wa Taala, që dijetarët islam i kanë konsideruar si bazë e të gjitha emrave. Andaj emri Allah, emri Er-Rabb edhe emri Er-Rahman janë emrat bazë të Allahut subhanahu wa taala. Pas kësaj, pas emrit Allah, pas emrit Er-Rabb, pas emrit Er-Rahman, dijetarët pastaj kanë ndjek rrugë të ndryshme në përmendjen e emrave të Allahut tebareke wa taala. Disa nuk kanë ndjekur rrugë të posaçme, metodë të posaçme në renditje. Mirëpo, i kanë përmendur pavarësisht, do të thotë, ndonjë, pavarësisht renditjes së, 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 së caktuar. Disa janë përmbajt, do të thotë një farë lloj renditjeje alfabetike. Apo pas Allah, Rab, Rahman, ka shku pastaj El Awwal, El Akhir, me Elif e kështu me radhë. E disa të tjerë deri de, deri me një masë janë përmbajt një rregulli e pastaj nuk ka pas rregull caktuar. Rregulli që janë përmbajt në fillim do thotë ka qenë rregulli i surës Hashr, ku Allahu xhelle ve ala përmend Ar-Rahman apo Ar-Rahim, pastaj vazhdon duke thënë hu Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik. Dhe kanë vazhduar të flasin për emrin e Allahut El-Malik, El-Quddus, El-Salam e kështu me radhë. Andaj unë për veti kam parapëlqyer që të ndjekim këtë metodën e tretë, pasi Allahu xhelle ve ala kështu i ka renditur emrat e tij në ajetin më të gjatë që flet për emrat e Allahut tebareke ve teala. Ngase çdo ajet gati përfundon me një emër të Allahut tebareke ve teala. Mirëpo të përmbledhura do të thotë në këtë në këtë masë sikurse kanë ardhur në suren Hashr nuk ka në Kur'an ndokund tjetër. Prandaj Allahu xhelle ve ala në suren Hashr në tri ajete me radhë përmend emrat e bukur të tij. Prandaj në bazë të kësaj renditje do të marrim sot me lejen e Allahut xhelle xhelaluhu emrin e Allahut El Melik. Pasi që kështu ka ardhur i përmendur në renditje në surën El Hashr. Allahu xhelle ve ala në surën El Hashr do të thotë hu Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Pastaj thotë hu Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik. Thotë ai është Allahu që nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pos tij, alimul ghaibi wash shahada, ai që hollësisht e njeh të dukshmen dhe të fshehtën, ai është Allahu i cili është Ar-Rahman Ar-Rahim, këtë e kemi trajtuar. Dhe pastaj ka thënë ai është Allahu i cili nuk meriton të adhurohet me drejt me të drejtë askush pos tij, huwal Malik, ai është El Malik. Emri El Malik në Kur'an ka ardhur në disa vende. Edhe ka ardhur në disa forma tjera përveç kësaj Melik. Ka ardhur Malik edhe ka ardhur El Melik. El Melik ka ardhur një herë në fund të surës El Qamar, ndërsa El Melik ka ardhur i përmendur 5 herë në Kur'an. Ndërsa Malik ka ardhur e përmendur dy herë në Kur'an, një herë e ndarë dhe një herë e ngjitur, Malik el Mulk dhe Malik Yawmiddin. Ky emër i Allahu xhalla xhelaluhu është i ndërlidhur si çdo emër tjetër me shumë emra të tjerë të Allahut tebareke ve teala dhe aludon edhe në ta. Aludim të domosdoshëm. E sa i përket kuptimit të emrit të Allahut El Melik para se të flasim për trajtimin e këtij emri në tekstet e sheriatit, kuptimi i këtij emri dijetarët islam gjuhësisht ia kanë dhënë disa kuptime. Një kuptim është i thonë arabisht er-rabtu wa shad, një lidhje dhe shtrëngim i fuqishëm i diçkafit mes dy gjërave. Andaj kur një gjë e lidh me një, apo dhe në atë lidhje bëhet një nyje e fuqishme e pashkëputur, edhe kjo është prej kuptimeve të fjalës mulk ose melik. Gjithashtu prej fjalë prej kuptimeve të kësaj fjale në gjuhën arabe është el ihtiwa, kur diçka përfshin diçka. Don diçka përfshin tërësinë e diçkaje tërësisht, duke mos lënë të përjashtuar asgjë, edhe kjo në gjuhën arabe përmend me këtë shprehje ose mulk ose melik e kështu me radhë me këto trajtat e e gjuhës. Gjithashtu prej kuptimeve të fjalës melik në gjuhën arabe është do të thotë ai i cili jep urdhra dhe ndalon, do të jep komanda, komandon. Edhe këtij në gjuhën arabe i thonë melik. Ndërsa si term i përgjithshëm i përdorur në vazhdimësi, melik i thonë atij që sundon. Melik i thonë atij që e ka në dorë pushtetin, sundimin e një populli. Edhe i thonë atij që Malik me elif, jo Melik, po Malik, i thonë atij që posedon diçka. Ai që ka në posedim diçka, në pasuni apo pushtet apo çka do qoftë, por e ka në posedim të tij, edhe këtij i thonë në arabisht Malik. Andaj gjitha këto janë kuptime që sillen rreth kësaj fjale, kësaj shprehje në gjuhën arabe. Thash në Kur'an ka ardhur e përmendur në disa raste emri i Allahut Melik dhe në bazë të përdorimeve që ka ardhur e merr edhe kuptimin e tij. Allahu xhalla xhelaluhu në fillim të surës El-Fatiha thot Maliki Yawmiddin. Edhe pse ka ardhur në disa lexime edhe këtu stushme ku lexohet Maliki Yawmiddin, jo me Maliki, po Maliki Maliki Yawmiddin përkthehet sunduesi i ditës së gjykimit. Mirëpo në qoftë se i kthehemi kuptimit gjuhësor, apo që thash Malik edhe Melik, mund ta përkthejmë tash në kontekst kuptimor, ma tepër se atë gjuhësor me një shprehje. Këtu ka ardhur me kuptim ai i cili ka përfshi të gjitha krijesat, nuk mund të del askush nga gjykimi i tij, ngase Yawmiddin është e ndërlidhur me ditën e e gjykimit. Prandaj ka ardhur me Maliki se atë ditë nuk mund të shpëton askush gjykimit të Allahu xhalla uala, të gjitha krijesat që ai don janë të përfshira në këtë në këtë gjykim. Dhe tërë që ka, ato që kanë krijesat Allahu xhalla uala e ka në posedim. Ose Allahu xhalla uala përmend në surën Al-Qamar innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Me të vërtetë të devotshmit muttaqin fi jannat janë në xhenete dhe në lumej wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Maq'adu sidqin do të thotë në pozicion që është i vërtet, sidq, Allahu xhalla xhelaluhu ua ka premtuar dhe ua ka dhënë atë që u ka premtuar. Inda Malikin Muqtadir, pranë atij që është Melik. Ka ardhur emri i Allahut me Melik, Melik Muqtadir i gjithë fuqishëm. Melik këtu do të thotë ka ardhur çështja për shpërblimin, ka ardhur çështja për posedimin dhe këtë gradë dhe këtë shkallë dhe këtë që ata e posedojnë ua ka dhënë ai që i posedon të gjitha. Andaj këtu më tepër është e natyrës së posedimit dhe pusht, dhe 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 dhe, dhe pasurisë, se që është e pushtetit dhe e sundimit, edhe pse edhe këtu përfshihet pushteti edhe sundimi. Ndërsa në surën Ali Imran, Allahu xhalla uala na mëson që ta thërrasim dhe ta lusim me këtë lutje duke thënë kulillahumma malikel mulk tu'til mulke men tasha. Wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Thuaj Allahumme Zoti im Malikel Mulk. Këtu ka ardhur kufizuar me pushtet. Malikel Mulk. Ti që e ke në dorën tënde tërë pushtetin. Andaj nga ky pushtet i ndan kujt të don ti nga pushteti. Tu'til mulke men tesha, wa tenzi'ul mulke mimmen tesha, dhe ti ia merr pushtetin atij që don. Prandaj shikoni përdorimin e këtij emri të Allahu xhelle ue ala, se si nganjëherë më tepër është i fokusuar në pushtet, kuptim të sundimit, e nganjëherë më tepër është i fokusuar në kuptim të posedimit, edhe pse në të dyja rastet do të ka prej kësaj dhe ka prej asaj pa u përjashtuar fare. Ndërsa ky emër sikurse thot Ibn Jarir rahimullah, Ibn Jarir at-Tabari kur e komenton këtë ajet dhe ku përmend emrin e Allahut Malik ose Malik, thot El Malik alladhi la mulka fawqa. Melik është për qëllim ai që nuk ka pushtet mbi pushtetin e tij dhe nuk ka posedim mbi posedimin e tij. Wala shay'a illa duna dhe çdo gjë është nën të. Nuk ka mbi Allahun xhelle ue ala asgjë. Do të nuk ka mbi të as me qenien e tij, as me pushtetin e tij, as me pasurinë e tij, me asgjë nuk ka mbi Allahun xhelle ue ala, ai është më i lartë në pushtetin e tij dhe më i gjithëfuqishëm në sundimin e tij dhe më i pasur në pasurinë e tij. Ndërsa Ibn Kathir rahimahullah thotë Kur e komenton ajetin e surës Hashr, Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik, që e cekëm në fillim, thot el-Maliku li jami' al-ashya, poseduesi i të gjitha gjërave, të gjitha krijesave, el-mutasarrifu fiha, dhe ai sillet dhe i menaxhon dhe i komandon ato bila mubalaghatin wala mudafa'a, pa ndonjë mund dhe pa rezistencë. Andaj Allahu xhelle ue ala të gjitha i ka në dorë, çdo gjë ai e posedon dhe të gjitha këto i menaxhon dhe i komandon pa ndonjë ngarkesë, sikurse për shembull janë mbret në kësaj bote, edhe bila mudafa, edhe pa ndonjë rezistencë, nuk ka askush që i bën konkurrencë e që ka nevojë Allahu xhelle ue ala t'i reziston, do të thotë kurthave apo përpjekjeve të ndryshme për t'ia marrë Allahu xhelle ue ala pushtetin. Është tërësisht Allahu xhelle xhelaluhu i lirë në komandën dhe menaxhimin e tij, askush nuk i bën konkurrencë. Kjo është komentimi do të thotë Ibn Kathir. Ndërsa Ibn Qayyim rahimullah thot prej emrave të Allahut xhelle xhelaluhu është Malik wa ma'nahu dhe për qëllim është el mulkul haqiqi, sundimi dhe pushteti real, jo sikurse pushteti dhe sundimi i njerëzve të kësaj të kësaj bote. Thabitun lahu subhanahu bi kulli wajh, andaj Allahu xhelle ue ala i takon sundimi, pushteti, posedimi nga të gjitha aspektet, nga të gjitha anët. Kah të shikojsh atij i takon kjo. Andaj edhe nga ky aspekt dallon nga mbretët e kësaj e kësaj bote apo. Dhe gjithashtu thotë Ibn Qayyim rahimullah dhe pohimi jon dhe pranimi jon Se Allahu xhelle ue ala këtë emër e ka këtë emër nënkupton se Allahu xhelle ue ala i ka edhe emrat e tjerë, ngase nuk mund të paramendohet apo të jetë sundues dhe të jetë gjykues dhe të jetë posedues e mos të jetë i gjallë. A ka mundësi të jetë ai që e ka pushtetin në dorë e mos jetë El Haj, ose mos jetë për shembull Rezak, ose mos jetë ai që urdhënon, ose mos jetë ai që hidhrohet, ose mos jetë ai që gëzohet e kënaqet, ose mos jetë ai i cili Do do të jep dhe merr dhe shpërblen dhe dënon të gjitha këto i ka Allahu xhelle ue ala. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimullah në një rast tjetër, thotë shiko ata që ja kanë mohuar Allahu xhelle ue ala këto cilësi, ngase sikurse janë Esh'arit, Maturidit dhe shumë nga fraksionet e tjera kanë mohuar Allahu xhelle ue ala cilësitë e tij veprore. Sikurse është zbritja, është vepër, apo sikurse është dhënia, nuk ta, ata nuk e përmendën tek cilësitë e Allahu xhelle ue ala dhënia dhe marrja. Ngritja dhe ulja. Thotë Ibn Qayyim rahimullah, ata të cilët ja kanë e do të thotë ja kanë ndaluar që Allahu xhelle ue ala t'i ketë këto cilësi, thotë e kanë trajtuar Allahu xhelle ue ala më ult se që i trajtojnë mbretin e tyre apo. Mbreti kësaj dunjaje, ka mundësi me kon mbret, ti je mbret dhe s'ki drejt me dhon komanda. Ti je mbret dhe s'ki drejt me urdhnu apo. Ti je mbret dhe s'un jep ti. As s'un merr kurrgjë, veç rrin qaty. Prandaj thotë Ibn Qayyim rahimullah kur t'ia pohojmë Allahu xhelle ue ala kët emër, dhe themi se është Melik, ne me me kët pohojmë edhe një tërësi cilësi të tjera që janë të domosdoshme të lidhura mes vete me kët me kët emër të Allahut subhanahu wa taala. Andaj Allahu xhelle xhelaluhu thash në shumë kontekste kur flet për kët. ë për këtë emër të tij e përmend edhe në kontekstin e pushtetit dhe sundimit, edhe në kontekstin e posedimit. Kjo sa i përket kësaj bote. Mirëpo edhe në botën tjetër Allahu xhelle ue ala thot në disa sure të Kur'anit sikurse në surën El Furqan ajeti 26, Allahu xhelle ue ala thot El mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al kafirina asira. Allahu xhelle ue ala thot atë ditë pushteti i vërtet El mulku yawma idhin al haqq. Pushteti i vërtet atë ditë është lirrahman, në duart e gjithëmëshirshmit apo. Ndërsa ajo ditë për pabesimtarët është një ditë shumë e vështirë. Pse këtu ka thënë Allahu xhelle që i tërë pushteti real i takon Allahu xhelle ue ala, a nuk i ka taku në dunja? I ka taku në dunja Allahu xhelle ue ala. Mirëpo nuk do të binden njerëzit se i takon Allahut i tërë pushteti realisht sikur do të binden jeumul kijame. Njeriu në këtë dunja do të thotë i rrethuar me begati, i rrethuar me të mira të shumta, nganjëherë e përfshin një ndjenjë se ai është poseduesi. Ai e ka këtë në dorë, ai mund të bën çfarë të don. Ndërsa këtë ndjenjë nuk ia largon asgjë më mirë se dalja para Allahu xhelle ue ala i zhveshur pa posedu asgjë dhe pa marr asgjë me veten e tij. Dhe gjithashtu ky emër i Allahu xhelle xhelaluhu do të thotë ka qenë i njohur edhe tek pjesëtarët e shpalljeve tjera, sikur që ka ardhur një çifut tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë o Muhammed Allahu xhelle xhelaluhu e vendos do të thotë qiellin me një dorë e tokën me një dorë e detet me, me një gisht dua të them ka përmend një tërësi do të thotë krijesash që Allahu xhelle ue ala i kap me dorën e tij apo sikurse ka ardhur në Kur'an Se Allahu xhelle ue ala e mbështjell për dorën e tij të djathtë shtatë palë qiell. Na nuk e dimë ç'është kjo formë. Lejse kemithlihi shej, nuk është i ngjashëm me të askush. Nuk duhet shikuar këtë veprim nga këndi i formës, por nga këndi i madhështisë dhe madhnisë së Allahu xhelle ue ala. Dhe atëherë Allahu xhelle ue ala thot, kur krejt i ka në dorë, të gjitha krijesat i ka kap në dorë, e ka pështjell qiellin, e ka kap tokën, të gjitha krijesat janë para duarve të tij dhe Allahu xhelle ue ala sikurse ka në surën Ghafir, thret Allahu duke thënë limenil mulku el yawm. I kujt është pushteti sot? Shiko me emrin mulk. I kujt është sundimi sot? Kush posedon diç sot? Muhamedi a.s. thot, askush nuk po jep përgjigje. Kush guxon me thonë diçka? S'ka përgjigje, as toka, as qielli, as krijesat, askush. Atëherë Allahu thot, lillahi l-wahid il-qahhar, i tërë pushteti, i tërë sundimi takon lillah, Allahut i cili është el-wahid, një dhe qahhar i ka mposht të gjithë. Askush nuk mund ta mposhtë Allahun xhelle ue ala dhe nuk mund ta mposhtë rrjedhimisht nga kjo askush as sheriatin e tij, ngase sheriati i tij i mposht të gjitha ligjet e tjera dhe Allahu xhelle ue ala i mposht të gjithë të tjerët. Kjo është ajo që ka të bëjë thash me kuptimet e këtij emri që kanë ardhur, do të thotë në Kur'an edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thash në trajtimet e ulemave sikurse përmenda Ibn Jaririn, Ibn Kathirin, Ibn Qayyimin rahimullah që kanë folë për kuptimin e këtij emri. Pika vijuese që do të flasim për të vëllezër të nderuar lidhur me këtë emër ka të bëjë me obligimet tona përballë këtij emri. Ngase Para se të flasim për ndikimin e këtij emri tek ne, do të flasim çka i obligohemi ne këtij emri. A është e mjaftueshme të besojmë se Allahut i takon i tërë pushteti apo ka ende diçka përtej kësaj që duhet ne të besojmë dhe duhet të jemi të bindur në të që ka të bëjë me emrin e Allahut El Melik. Janë disa pika, një tërësi pikash janë që obligohen me to përballë emrit të Allahut El Melik. Pika e parë që e kanë cek dijetarët është se emri Melik i Allahut Azza Jall na obligon neve që të besojmë se nuk ka asgjë me plot kuptime fjalës, asgjë, as e madhe, as e vogël që del jashtë pushtetit të Allahut Azza Jall. Andaj kur thush ti Melik nënkupton një Zot që çdo gjë dhe asgjë nuk del jashtë pushtetit të tij. S'ka asgjë. Allahu tebareke ve teala të gjitha i ka në dorën e tij. Të gjitha janë mrena pushtetit të tij. Nuk ka asgjë jashtë tij. Dhe kjo padyshim se e ka ndikimin e vet në zemrën e besimtarit, sikur do të vijë më vonë. Mirëpo kjo nuk duhet tash të jetë vetëm besim teorik, por duhet ta ndim, ta përjetojmë këtë se asgjë absolutisht nuk del jashtë. Pushteti te Allahu xhel-le xhelaluhu, apo. S'ka as, do të thotë njeri, as xhin, as melaike, as krijesë, as shtazë, as bimë, as çkado qoftë. Nuk del nga pushteti i Allahu xhel-le ue ala dhe nga sundimi i tij dhe nga posedimi i tij. E tëra është e tij dhe krahas që është e tij, e tëra është nën sundimin dhe nën pushtetin e e tij. E dyta që obligohemi për, për, përballë këtij emri është të besojmë se krahas asaj që Allahu xhel-le ue ala ka përfshi me pushtetin e tij të gjitha krijesat dhe ka përfshi me posedimin e tij të gjitha krijesat. Allahu xhel-le ue ala është i gjithëfuqishëm përballë këtyre krijesave. Nëse ka mundësi njeri në familje për shembull, apo në familje ë e ki një farë lloj pushteti. Së paku me emër kështu je kryefamiljari, apo je. Mirëpo, a nënkupton kjo se ti ki fuqi ekzekutive për çka dush me bo? Jo, jo shpeshherë, apo jo gjithherë. Ose mreti që është, ose kryetari që është në këtë dunja. Po, ai njihet si kryetari i këtij veni. Do të krejt çka është mrena këtyre kufijve, është nën emrin e tij, nën sundimin e tij, nën pushtetin e tij. Kështu të thuhet. Mirëpo a ka fuqi ai që të bën atë që don mrena pushtetit të tij, padyshim se nuk ka mundësi. Andaj kur themi se Allahu xhel-le ue ala ka përfshi pushtetin e tij të gjitha krijesat, asgjë nuk del jashtë saj, me automatizëm pas kësaj ne themi se krahas kësaj Allahu xhel-le ue ala është i gjithëfuqishëm që të bën këto krijesa atë që don ai. Është i gjithëfuqishmi, i gjithëpushtetshmi. Askush nuk mund t'i reziston dëshirës dhe vullnetit të Allahut subhanahu wa taala. Andaj edhe në atë lutjen e njohur që na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, apo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku, shiko ka al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Prandaj edhe në fund të surës Al-Qamar tham inda malikin muqtadir. Jo vetëm që është melik, apo por i gjithëfuqishëm. Dhe është i gjithëmundshëm të bëjë atë që Zoti xhel-le xhelaluhu don. Dhe nga ajo që është i gjithëmundshëm, Allahu xhel-le ue ala kënd don e ul. Allahu xhel-le ue ala mbrana pushtetit tij kujt don i jep. Allahu xhel-le ue ala mbrana pushtetit tij kujt të don ai. Do thotë ja merr atë që ja ka dhënë. Kujt don? Dhe nuk merr leje për këtë nga askush, apo dhe nuk ka mundësi t'i reziston kësaj askush, dhe nuk ka mundësi që qëndroj përballë kësaj askush, ngase Allahu xhel-le ue ala sikurse thashë ka përmendur Ibn Kathiri bila mubalagatin wala mudafa, pa ndonjë mund të madh edhe pa rezistencë. zbaton atë që don mrena pushtetit të tij. E pushteti i tij përfshin krejt çka ka pos Allahut azze ue xhel. Në qiej e në tokë. Atë që ne e dim e shumë nga ajo që ne nuk e dim, përfshihet në këtë pushtet. Dhe mbrena këtij pushteti Allahu xhel-le ue ala bën atë që don. Gjithashtu prej asaj që e kanë përmend ulemat në lidhje me këtë që obligohemi është se pasi tërë pushteti është i tij, apo dhe është i gjithëmundshëm, e treta është se Allahu xhel-le ue ala është i vetmi që komandon dhe menaxhon me këtë që ai e ka apëton. Nuk i përzihet në këtë askush. Sikur që ceka dhe më herët, por kjo duhet të jetë pikë e ndarë. në kuptimin e këtij besimi. Jo sikurse besojnë disa nga fraksionet e tjera, ose ka edhe nga fetë e tjera, se dikush tjetër mund t'i përzihet Allahu xhel-le ue ala në vendimmarrje, ose mund t'i përzihet Allahu xhel-le ue ala në udhëheqje, në sundim, mund t'i përzihet dikush Allahu xhel-le ue ala në posedim, se ka mundësi t'i përzihet dikush tjetër Allahu në këtë pushtet, dhe të ndikon në këtë pushtet, qoftë në daljen e diellit, qoftë në daljen e hanës, qoftë në ramjen e shiut, e kështu me radhë. Ne themi se askush nuk mund t'i përzihet Allahu xhel-le në këtë çështje. Dhe ai i vetmi që vendos se a do të bie shi apo jo, është Allahu tebareke ve teala. Askush tjetër. I vetmi që do të vendos për filan a do të shërohet është Allahu xhel-le ve ala. I vetmi që do të vendos se a do të pasurohet filani është Allahu xhel-le ve ala. Ngase është Melik. I vetmi që do të vendosë se si do të jetojnë krijesat e tij me urdhër dhe me ndalesa është Allahu xhel-le ve ala. Prandaj askush nuk mund t'i përzihet atij në këtë pushtet, ngase atij i takon i tërë pushteti, atij i takon i tërë sundimi dhe ai në udhëheqjen dhe menaxhimin e tij është i vetëm, ngase është i gjithëmundshëm dhe është një, nuk ka shoq. Kjo si teori është. E lehtë me thonë. Mirëpo, thash, ndikimi i saj praktik këtë jetë duhet të jetë pak më ndryshe, që me të vërtetë një besimtar që e kupton këtë, atëherë sikur do të vijë tek ndikimet, trimëria e tij, guximi i tij do të jetë i një niveli më i lartë se sa që ndoshta ndokush prej mund ta ketë apo. Prandaj edhe ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk kanë hezituar asnjëherë që të nisen në luftra, ndoshta me çfarë lloj kalkulimi do të dilshin humbës. Mirëpo, kur e kanë kalkulu me emrin El Melik, se atij i takon pushteti, në qoftë se Allahu ka vendosë t'ua jap pushtetin, do t'ua jap, janë nisë. Ngase Allahut i takon i tërë sundimi, kurkush s'e ka në dorë. Dhe shpesh herë, tek halifet e njohur, kur janë përkujtu me këtë emër të Allahut xhelle ue ala, se pushteti i takon Allahut xhelle ue ala, jo atyne, subhanallah, me gjithë ndoshta dhënien pas dunjas që kanë pas, ka pas ndikim te ata përkujtimi me këtë emër, apëton. Pra i thuhet njëherë se, kur ka hy një prej halifeve të Abasive, një nga ulemat nuk është çu n'kom, apëton. Nuk është çu n'kom fare. Edhe kanë tentu rojet me ngacmu, me, me shtiza për m'u çu n'kom, s'është ngrit n'kom. Edhe i kanë thonë, pse s'po ngritesh? Kanë thonë, ai se njerëzit ngriten veç për Rabbil Alemin, në Jeume jekumun nasu li Rabbil Alemin. E ka cek ajetin atë ditë kur njerëzit do të ngriten veç për Zotin e gjithësisë. Rabbil Alemin. Nuk ngritna për këtë. Atëherë kur është, kur e ka dëgju halifja këtë, ka thënë, lëreni se vallahi kur e kom dëgju këtë, më është rrëqeth i tërë trupi nga realiteti që e ndëgjova. Siç është apo sahi? Ndërsa Harun al-Rashidi që ka pas pushtetin apo, e dini se ka pas pushtetin e gjerë. Sa që ka thënë, o, erdhi reve, sillu kah dush, Lësho shi ku dush ngase haraçi, apo i asaj toke ka marrë te unë, apo, nga pushteti i gjerë që ka pas. Harun Rashidi ka pas shumë djel. Mirëpo, ka pas një lloj bindje se nuk kanë mundësi me e trashëgu në pushtet më shumë se tre djel. Nuk kanë mundësi me e trashëgu në pushtet më shumë se tri djel. Se kanë mas treve, Pushteti shkon diku tjetër, bollna, s'un e majnë ma gatna. Unë edhe tre djel e majna ma shumti. Andaj ka vendos, do të thotë, komunikata të halifës, të mbretit, në Mekë, në Medinë, në vende publike, apo për konsultatë të posaçme për këta tre djel të tij. Me'muni, Emini ka qenë edhe një tjetër ka qenë. Dhe aty nuk ka unë pushtet. Ndërsa Mu'tesimi ka qenë djali i tetë apo i nëntë i tij. S'ka hi në kombinim kurqysh hiç. Ai për tre ka pas i mëtë, hajt po them edhe një katër, po Mu'tesimi ka qenë i fundit. I teti apo i nënti. S'ka qenë kombinim fare që të merr pushtet. E ka marrë pushtetin, do thotë Emini, pastaj Wathiku, Me'muni e ka marrë, gjatë kohës së Me'munit kanë vdek krejt vëllezërit e tjerë apo. Krejt ata që i ka llogarit ai kanë vdek. Ka mbet Mu'tesimi apo. Kur ka vdek Me'muni e ka marrë pushtetin Mu'tesimi. Edhe ka lexu fjalët e Allahut xhelle ue ala që kanë të bëjnë me pushtetin, kulillahumma malikel mulk. Që Allah jap kujt don pushtetin apo. Andaj Harun al-Rashidi tana pushtetin e ka pas kur ka vdek, në momentin e vdekjes ka thon apo o ti që nuk shuhet pushteti yt dhe nuk rrënohet pushteti yt, mëshiroje atë që po i rrënohet pushteti i tij apo. Apo se pushteti i Harunit po po rrënohet, po shkon, s'ka mu. Ndërsa pushteti i Allahut xhelle ue ala mbetet gjithmonë apo. Andaj nuk i përzihet Allahut askush. Sado që të ketë njeriu në këtë dunja mundësi, aftësi, ushtri, gjitha këto, gjitha këto duhet me kuptu se Allahu ja ka dhënë në posedim dhe ja ka dhënë në shfrytëzim, ndërsa pronari real dhe i vërtetë i të gjitha këtyre është Allahu xhelle xhelaluhu. Nuk është njeriu. Na nuk jemi pronar as të gjymtyrëve tona, as të trupit tonë, prandaj e dini se një nga krimet më të mëdha në Islam është vetëvrasja. Pse? Ngase jetën që të ka jap Allahu xhelle ue ala nuk ki drejt ti me, me kur dush me i dhënë fund apo. Nuk ki drejt. Gjithashtu dhënia e organeve, apo është ndaluar me dhënë muslimani dikujt organet e tij përderisa gjallë, ngase nuk është kjo jotja. Kjo është shfrytëzim ty të ka jap Allahu xhelle ue ala. Andaj nuk lejohet as në trupin tënd të bësh atë çfarë dush ti. E lëre më në pasurinë tënde, në fëmijën tënd e kështu me radhë. Gjitha këto janë në shfrytëzim të ka jap Allahu xhelle ue ala. Andaj në qoftë se ne e kuptojmë. Se Allahut nuk i përzihet askush në këtë posedim, në këtë pushtet, me automatizëm do ta kërkojmë pikën e katërt, apo cila është ajo? Se pasi Allahut i takon i tërë pushteti, pasi Allahut i takon i tërë sundimi, atëherë është e pamundshme që tërë këtë pushtet, tërë këtë sundim që Allah e ka bë, e ka në dorë, dhe tërë këtë posedim që ka Allah xhelle ue ala, ta ketë krijuar pa ndonjë qëllim, tek ashtu veç, veç sa me kallzu se i fuqishëm e apëtën. Por kjo e ka një qëllim apo? E ai qëllim thash është nën hijen e atij ajeti që Allahu ka thonë Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar xhinët e as njerëzit për tjetër pos që të më pos që të më adhurojnë. Prandaj, vëlla i nderuar, çdo send që Allahu ta ka dhënë, çdo send që ti e ki, apo duhet të renditet në këtë ajet. Që ta kuptosh se si duhet ta shfrytëzojmë këtë begati, këtë mirësi që Allah na ka dhënë në kuadër të realizimit të këtij ajeti se Allahu xhelle ue ala na e ka dhënë në shfrytëzim. Prandaj në qoftë se je poseduesi real, nuk merresh në pyetje. A të merr dikush ty në pyetje për shembull, pse e ke vesh sot këtë tesh? A të merr në pyetje dikush, a ka ligj në tokë që të merr në pyetje për këtë punë? Jo. Se është e jemja, veshi çka du, apo? Ose pse për shembull sot ke flajt, në qoftë se s'ke obligime ndaj dikujt, po them. Nuk të pyet askush, nuk të pyet askush pse sot i ke ra me kerr kësaj rruge, pse s'i ke ra kësaj rruge. S'ka kësi pyetje, se është e jotja. Në kuptim dunjallëkut apo. Ndërsa tek Allahu xhelle ue ala a pyetesh për gjitha këto? Po pyetesh. Andaj fakti që të pyet Allahu xhelle ue ala për ty ka dy gjëra kryesore. E para është se ato që e ke shtu nuk është e jotja, se po të ishte e jotja nuk merresh në pyetje. Dhe e dyta, nënkupton se është dashur me e shfrytëzu në mënyrë të caktuar. Prandaj vjen pyetja, me të pyet, a e ke shfrytëzuar në mënyrë të caktuar apo apo s'e ke shfrytëzuar? Ne gjithmonë duhet të kemi parasysh para çdo begatie këto dy gjëra. E para, nuk është e jotja. Ti je shfrytëzuesi i saj. Prandaj para se me e shfrytëzu, duhet me e pyet pronarin kryesor, pronarin e vërtetë të kësaj begatie se si duhet me shfrytëzu. Dhe pastaj pas ta kuptosh si shfrytëzohet, apo ta shfrytëzosh sikurse duhet duke kuptuar vazhdimisht se ki me dhënë përgjegjësi për shfrytëzimin e saj. Gjitha këto në kuadër të emrit të Allahut El Melik. As e ti është. Ti s'je Melik. Edhe po të ishe Melik i kufizum. Ngase e majmë pushtetin sot me, me, me peshë. Cili pushtetar sot është shumë komod, shumë rahat, si një fukara, s'ka kurgjë në xhep? S'ka kësi pushtetari. Gjithmonë janë siklete, çka do të bën opozita, apo çka do të bëjnë njerëz të tjerë, a i kom zbatu premtimet, zgjedhjet e ardhshme ndoshta rrëzona. Gjithmonë janë siklete të caktuara, s'janë ata rahat në pushtetin e tyre apo. Ngase edhe kanë ngarkesë për udhëheqje, po edhe kanë rezistencë për vazhdim të udhëheqjes. S'janë rahat, një vendim e merr, me automatizëm ka rezistenca, që edhe pengojnë shpesh herë zbatimin e tërësishëm të asaj që don pushtetmbajtësi. Tek Allahu xhelle ue ala nuk është kështu. Andaj ti e kupton se nuk ke asgjë në dorë e po të ishe udhëheqësi i krejt botës. Përsëri je sikur se ai s'ka kurrgjë në xhep ti apo. Para Allahu xhelle ue ala jeni të barabartë. Nuk ka kurrgjë që dallon para Allahut për juve dyve. Pse? Pse as ai që do të thotë e ka tërë botën mendoj në udhëheqje, nuk është më i fuqishëm para Allahut xhelle ue ala se ai që s'ka kurrgjë në xhep apo. Barabartë. Se këtij ja ka dhënë Allahu xhelle ue ala e këtij ja ka marrë. Po deshti Allahu xhelle ue ala ja merr këtij komplet dhe ja jep këtij kur don pa lejen e kërkujt apo pa aprovimin e kërkujt, s'pret votimin e kërkujt hiç, kujt i don Allahu xhelle ue ala ja jep e kujt don Allahu ja merr ato. Dhe gjitha këto i bën, do të thotë në kuadër të urtësisë së madhe, në kuadër të një mirësie të madhe që Allahu xhelle ue ala dhe në kuadër të drejtësisë. Pra dijetarët kanë thënë kur jemi tek qëllimi, se nuk ka kot. Gjitha këto i ka krijuar dhe tërë atë vendim që Allahu xhelle ue ala e merr në raport me krijesa, dijetarët kanë thënë nuk del jashtë këtyne jashtë këtyne qëllimeve. E para është drejtësia. El Melik kur merr vendim domosdoshmërisht vendimi i tij është i drejtë. Pavarësisht a ka të bëjë me ngritjen e dikujt apo me uljen e dikujt apo ka të bëjë me dhënien e dikujt apo privimin e dikujt nga diçka, është i drejtë. Ose është el ihsan mbi drejtësinë. Ka të bëjë me me bamirësinë. Ti s'e ke merituar me kqyr hallall drejt për drejt me kqyr, ti s'e meriton kët. Mirëpo ai është Melik, ai vendos ta jap apo. Ose ka të bëjë me el hikme, ka të bëjë me urtësi, s'ka të bëjë me drejtësi, s'ka të bëjë me bamirësi. Apo? Se me këqyrë me drejtësi s'e meriton. Po as me bëmirësi s'është bërë bëmirësi. Është me një urtësi tjetër caktume që dëshiron të realizohet. Andaj, sot Allahu xhelle ue ala që u ka dhënë pushtet atyre që nuk e besojnë Allahun sikurse duhet. Kjo a është drejtësi? Ata s'e meritojnë këtë. Ata nuk, nuk i është dhënë në bazë drejtësisë. As nuk është bamirësi, është urtësi. E ka një urtësi këtu. Një prej urtësive, thotë Ibn Kajimi Rahimullah, në atë vakt vetë, thotë Ibn Kajimi Rahimullah, është se ehlu iman, pasuesit e imanit, apo mos të lirohen shumë në pushtetin e Allahut xhelle ue ala. Na kena besu në Allahun xhelle ue ala, edhe na s'kem nevojë me marrë sebebe, kurse ai na run pushtetin. S'kena nevojë na mu angazhu as mu... Nëse ti s'kujdesesh, ti s'punon, s'i merr sebepet, e sill Allahu dunjan dikun tjetër apo. Edhe për ta kuptuar gjithashtu se në qoftë se gjithmonë është mirë, gjithmonë është me kon neft apo s'ka sprova, llastohen muslimanët apo. E llastimi nuk është i mirë për muslimanët. Prandaj Allahu xhelle ue ala don që kjo botë të jetë e ndërtuar në sunetul mudafaa, Në ligjin e konfrontimit, përplasjes, goditjes mes hakut dhe batilit. E në qoftë se pushteti nuk sillet mes të mirë dhe të këqijve, nuk ndodh suneti i goditjes apo. Ngase Allahu xhelle ue ala thot li yuhiqqa al-haqqa wa yubtil al-batil. Allahu xhelle ue ala al-Malik apo ban që krijesat nganjëherë dikujt t'jap këtë pushtet e dikujt t'jap atë pushtet për çfarë arsye? Li yuhiqqa al-haqq wa yubtil al-batil. Që Allahu xhelle ue ala përmes kësaj goditje, kësaj përplasje, këtyre lëvizjeve ta dëshmon saktësinë e hakut apo dhe ta rrënon paqëndrueshmërinë e batilit apo. Ta dëshmon se s'është i qëndrueshëm batili, nuk qëndron. Andaj gjitha këto janë me emrin e Allahut El Melik, të nderuar, do të nuk është veprimet e tij në kuadër të asaj që e cekëm, pushtetit, posedimit, veprimeve, menaxhimit, komandimit, krejt kjo çka i cekëm, të gjitha këto nuk dalin jashtë kornizave të këtyre qëllimeve, të drejtësisë, të mirësisë dhe të urtësisë. Gjithashtu ajo që na obligon të besojmë përballë këtij emri është se përderisa Allahu xhelle xhelaluhu është Melik, apo dhe prej kuptimit të Melik ishte poseduesi, Malik, ai që ka në dorë çdo gjë. Jemi të bindur se për aq sa ka Allahu këtë emër, për aq mbeten depot e tij të mbushura. Apo ka mbret i cili falimenton. Apo s'ka krizë ekonomike, bjen qeveria. Për shkak se janë zbraz thesaret dhe bjen, s'ka me çka me e majt. Ndërsa na kur të dëgjojmë emrin e Allahut El Melik, qetësohemi në këtë rast se nuk zbrazen kurrë depot e Allahut xhelle ue ala. Ngase ai është El Melik dhe emri i tij El Melik mbetet përgjithmonë i tillë, nuk zbehet asnjëherë. Prandaj si reflektim i kësaj Dhe rezultat i kësaj moszbehje është edhe nuk cenohet pushteti i tij kurrë dhe nuk zbrazen depot e tij kurrë. Apo. Ti si musliman, kur e kupton emrin e Allahut El Melik, apo flen rahat, se nuk e ke frikë, madje as nuk guxon ta kesh frikë, se ka mundësi në sabah kur çohesh, e sheh se e paska marrë shejtani pushtetin edhe tash është ka i myt ka një ka një ata që falën, a kupton. A ka mundësi kjo me ndodh sabah? Kurrë vallah, ti flej rahat. Ose e ka marrë depot e furnizimit i ka marrë iblisi, apo edhe tash ai po vendos kujt me dhon rrisk, a kupton. A ka mundësi kështu? S'ka mundësi, ti në këtë aspekt flej rahat, se ai është el Melik. Prandaj edhe një nga komentet e dijetarëve për Maliki Jeumid-din, që kanë thënë, apo, është, kanë thënë ulema se ky ajet e qetëson në masë të madhe besimtarin. Për çfarë arsye? Nga dy aspekte. Maliki Jeumid-din e qetëson besimtarin nga dy aspekte. E para e qetëson se tërë atë padrejtësi, apo që ta ka bo dikush në këtë dunja, Tërë ato që ke pas me i gëzu, e s'i ke gëzu, se për shkak të zullumit i ka marrë dikush, apo, ki me shku me u gjyku te ai që është i joti, tek Allahu xhelle ue ala, te ai që ke besu ti, tek ai për hir të së cilit të kanë privu njerëzit, apo. Për shembull sot, ke po, e drejtë jote ka qenë me u punësu dikun, po pse falesh dhe ki mjekër s'të lënë me hi n'punë, a zullum? Zullum është kjo. Çka ka lidhje mjekra dikujt për shembull me punën e tij? S'ka lidhje kjo kurgjë. Namazi i tij, çka ka lidhje? Je privu për shkak të kujna të Allahut azze ve xhel. Tash paramendo nesër ki me u gjyku, apo te ai që për shkak të tij të kanë qitë pi pune, bashkë me shefin tënd, apo. A qetësohesh ti, a je rahat? Po shumë i rahat valla, je komod. Jo për shkak se tash Allah atij i bën zullum. Po për shkak se ja jep hakun taman, se je tu shku te ai që për shkak të tij e ke bërë tërë këtë. Dhe kjo e qetëson besimtarin. Dhe e dyta e qetëson besimtarin se Malik Jeumiddin, se besimtari krejt çka ka bërë për hir të Allahu xhelle në këtë dunja, apo tek Allahu xhelle ve ala nuk humb. Andaj Allahu xhelle ve ala ka pushtet dhe ka fuqi dhe ka pronë të mjaftueshme me të shpërbly shumëfish ndaj asaj që ti ke punuar. Ka se ka mundësi kanjëherë vesvese dikujt me që po ta një që ka kaluar në këtë dunja, mos po harxhit xheneti. Tani na një më i do me të nimu, po tani ja Malik Jeumiddin, mos ki gajle atë. Ditën e gjykimit ka boll. Ka boll sa dush Allahu xhelle me e shpërbly besimtarin. Andaj ky emri Malik i Allahu xhelle ve ala thash të qetëson në dunja, në rrafshin e pushtetit dhe posedimit, dhe të qetëson në ahiret, në rrafshin e gjykimit dhe shpërblimit. Të dy rrafshet, ky emër të qetëson dhe të mban me kon gjithmonë i, i sigurt. A kur krejt njerëz friksohen nga krizat globale apo e nga nga falimentimet dhe bankrotimet e bankave, krejt njerëz janë në krizë çka do të bëhet me pasurinë e tyre, madje, madje e dini se vetëm ndrimi i një monedhe sa bën që njerëz me hup apo. Vetëm ndrimi i një monedhe, për shembull sot me e kthy njerëz, veç me punu me vend dollarit, për shembull me kon me kon një valutë tjetër, apo sa humbi njerëz apo. Dhe njerëzit janë siklet për këtë punë. Ndërsa ajo valutë që ti komunikon besoj me Allahun xhelle ve ala nuk devalon kurrë apo. Puna e mirë. Namazi a ka mundësi me devalvu një herë? Kur? Ose vlera e agjërimit a ka mundësi me devalvu pi shekulli në shekull, pi kohe në kohë, pi njeri njeri? Kurrë s'ka mundësi apo. Nuk devalvon. Andaj e jotja është ti kryje. Mos e bëj gajle pagesa në çfarë valute ka me t'u bo apo. Mos po devalvon deri atëherë, mos e bankroton, apo se në siklet është ai që punon. Po ndonjë firmë të madhe, nesër me, me falimentu para pensionit çka bëjnë apo. Andaj punon po mendt i ka te pushteti të sundimit të posedimi shefit të tij apo. Ndërsa ti këtë gajle s'e ki. E adhuron Allahun xhelle ve ala i qetë, i sigurt në emrin e tij El Melik, se vlera reale mbetet gjithmonë reale, asnjëherë nuk devalvon. Dhe je i sigurt në këtë në këtë vepër. Andaj besimtari qetësohet kur e përmend Allahun xhelle ve ala. Një nga shkaqet e këtij qetësimi është kuptimi i emrit të Allahut El Melik. Pse besimtari qetësohet? Tatmainnul qulub. Qetësohen zemrat kur përmend Allahu xhelle ve ala. Për çfarë arsye? Një nga shkaqet pse qetësohen zemrat është kjo apo. Se je duke përmend dikon që krejt çka ke bo t'i run. Hiç mos ki gajle. Nuk ka me ardh pushtetmbajtës tjetër apo edhe këtë arkivën me djeg. U djeg arkiva. Rastësisht çka ka pas u djeg. Krejt çka kena bo na këtë kontributi shkoi valla. Tash dikush tjetër mos të tek Allahu xhelle nuk djeget arkiva. Gjithashtu nuk devalvon. Deri dje u kon vlerë me besu diçka të caktuar, apo sot është antivlerë. Apo deri dje, nëse ke besu diçka, ke, ke qenë pushtet. Sot veç me shpreh ato që ke besu deri dje shkon në burg. Shiko që devalvon, ata nuk janë të sigurt ata kurrë. Se varet nga pushteti, apo edhe imponon vlerat. Edhe merr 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 vlerë të caktuar besimi të caktuar vepra të caktuar kështu me radhë. Prandaj Ata janë gjithmonë siklet. Ndërsa ti je i qetë apo. Asnjëherë nuk devalvon. Kushdo le të ndërrohen 100.000 pushtetar, kryeministra, kryetar, mbreta, kushdo le të vjen. Apo vlera e besimit në Allahun xhelle ve ala mbetet ajo. Askush nuk devalvon. As namazin, as agjërimin, asnjë gjë. Ngase ajo është El Melik. Prandaj edhe kjo është një çështje e domosdoshme që duhet ta besojmë kur të përmend emrin Allah xhelle ve ala El Melik. Gjithashtu nga ë kuptimet e drejta të emrit të Allahut El Melik është apo obligimet që kemi përballë këtij emri është që ta ndërlidhim me emrin e Allahut Ar-Rahman dhe Ar-Rahim. Pse? Fakti që Allahu xhelle ve ala e ka tërë pushtetin në dorë dhe fakti që Allahu xhelle ve ala bën çfarë don, kjo assesi nuk nënkupton se ai mund të bën zullum apo. Shiko, nëse në këtë dunja është ndryshe. Sa më shumë pushtet që ka, sa më i fuqishëm që është, apo sa më ushtarakisht është i fuqishëm dhe i përkrahun, mundësia për të shkel për bë zullum është më e madhe. Nëse Allahu xhelle me tërë këtë pushtet që e ka, dhe me tërë këtë sundim që e ka, të pakontestueshëm, Edhe askush nuk e pyet pse e ke bërë, as ka mundësi me e pyet. Askush nuk mund ta merr në llogari, megjithatë, flej i sigurt, nuk të bën zullum kurrë apo. As besimtarit, e as jo besimtarit, e as askujt. Ngase Allahu ka garantuar në Kur'an, apo se Allahu xhelle ue ala nuk i bën padrejtësi robëve të tij. Madje ka në hadithin kudsi, hadithin e Ebu Dherrit radiallahu ta'ala anhu, ku ka thënë pejgamberi sa se Allahu ka thënë ja ibadi, o robët e mi, inni harramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. O robët e mi, unë ja kam bërë të ndaluar vetes time padrejtësinë. Jo në kuptim se Allah ka mundësi me, po ju siguroj nga ky aspekt se kushdo qofshi ju, Absolutisht kurrën e kurrës Allah nuk i bën kërkujt padrejtësi. Andaj po, i tërë pushteti, i tërë sundimi, i tërë posedimi, e tërë prona është n'dorën Allahut xhelle ue ala, mirëpo, fakti që krejt i ka, dhe askush nuk e merr n'pyetje, la jus'elu amma jef'al, nuk pytet për atë që bën, nuk e merr askush në pyetje Allahun xhelle ue ala. As nuk mund askush t'ja konteston pse e bëre këtë. Megjithatë, nuk bën padrejt apo. Nuk bën padrejt. Dhe kjo gjithashtu e shton atë sigurinë që e patëm fjalën më herët për të. Dhe prej pikave që i kanë përmend dijetarët që ne obligohemi përballë këtij emri është se Allahu subhanahu wa taala duke pas parasysh faktin se atij i takon i tërë pushteti apo i tërë sundimi, ai është el Melik. Kjo jep të kupton se edhe Allahu xhelle ue ala është i vetmi që ka mundësi me i mposht pushtetmbajtësit zullumqar apo. Ata që janë zullumqar, ata që e keqpërdorin pushtetin, ai që ua ka dhënë është i vetmi që mund me ia marr. Prandaj rruga për t'ua marrë pushtetin zullumqarëve dhe për t'ua dhënë të drejtëve apo kalon ka Allahu xhelle ue ala. Kalon ka ai Melik. Në qoftë se ti e dëshmon apo se je më i mirë, je më i dobishëm, je më i aftë, atëherë dëshmoje atij që është El Melik. Ngase Allahu xhelle xhelaluhu, sikurse thot në Kur'an, Kulle jeumin huwa fi shan, në surën e Ar-Rahman. Çdo ditë ai është në veprim të caktuar. Thotë Ibn Qayyim rahimullah yaghfiru dhanban, ja fal dikujt gjynahet, apo dikon e pasunon, dikujt e heq një gajle, dikon e shëron, dikon e ngrit, apo dikujt i jep, kënaqet me dikon, gëzohet me dikon, edhe në të kundërtën e ul dikën, i merr dikujt diçka, apo hidhnohet me dikën, e dënon dikën, e dikon e shpërblen. Çdo ditë Allahu xhelle ue ala është në këso veprimesh. Andaj në qoftë se Allahu xhelle ue ala sheh prej të mirëve, se janë të mirë për të udhëheq, ua jep. Edhe absolutisht për të nuk është problem t'jau merr atyne. Ngase ua ka marrë disa që ka qenë më të pushtetshëm se këta, më të fuqishëm se këta. Apo, ju e dini përpara faraoni, çfarë pushtet të pakontestueshme ka pasur. Sot nuk ka mundësi asnjë pushtetmbajtës, çfarëdo qoftë ai, të mobilizon masa të mëdha njerëzish për të ndërtuar diçka të pakuptimtë. S'ka mundësi, për një kafshatë buke. Këtë e ka bu faraoni, apo? Sot e ke pa, veç pak po dojmë me jau shkurtu, me jau shkurtu ato të hyrat personale, për shkak të krizës globale ekonomike që ka kaplu një shtet, dhe përfshihet veni në flakë, e në protesta, apo që e kontestojnë në masë të madhe vendimin. E lëre më me i thonë, që në këtë popullata se po vynë kryeministrit një pallat me ndreq, ton me ndreq, ka i, ka, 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 ka i gjys buke në ditë e keni, a shkon dikush me punu? A s'ka pushtet, s'ka mundësi as me ushtri, as me polici me i çu. Ndërsa faraoni e ka bërë këtë me një fjalë. Ene rabbukumul a'la. Unë jam zoti juv, edhe si pasojë e kësaj duni me ngu, edhe ka ngu. Dhe Allahu xhelle ue ala ka shkatërru. Ku është faraoni sot? Ku kanë mbet ato lumej që i kanë qarkulluar ndër kombe? Ku i kanë mbet ai po ku ka shkuar? E ka marrë Allahu xhelle ue ala. E ka marrë Allahu xhelle ue ala pushtetin e persianëve apo nga dikush që kurrë në mend s'e kanë pas persianët se që ta kanë marrë pushtetin apo. Persianët kanë pas frikë që mund t'ia marrë pushtetin Bizant ose Romakt. A për që marrë arabët këmbëzbathët këta as menja që ka shkuar. E po që kjo është Malik el Mulk. Ai që jep pushtetin kujt don. Allahu xhelle ue ala jep kujt don pushtet. Prandaj ai është që ngrit. Ai është që ul. Në qoftë se dëshirojmë të jemi të ngritur, duhet të lidhemi për Allahun tebareke ue teala. Të kemi punë mirë me të. E pastaj të marrim sebebe tjera. Mirëpo njerëzit subhanallahu. mundohen që të jenë shumë të aftë e të shkathët në analiza politike e parti të ndryshme e kështu me radhë, apo ngase e konsiderojnë sebep për udhëheqje, sebep për vendimmarrje e kështu me radhë, ndërsa në rrafshin e raportit me Allahun xhelle ue ala janë shumë keq, të tillë Allah nuk ja pushtetin atë. Prandaj edhe kjo është ajo që ne obligohemi këtij emri, ta kuptojmë se Allahu xhelle ue ala i mposht zullumqarët, se Allahu xhelle ue ala i mposht keqbërësit, i mposht qëllimkëqijtë, mposht Allahu xhelle ue ala të gjithë. Prandaj edhe na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që kur të jemi përballë një udhëheqësi ose jemi përballë një grupi njerëz që ja kemi frikën, mund të na bëjnë dëm. Si është duaja? Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. O Zoti jem, inni aj'aluka fi nuhurihim. Unë unë të bëj ty që të jesh ti në qafat e tyre, t'i ndalësh. Wa a'udhu bika min shururihim dhe kërkoj mbrojtje tek ti nga sherri i tyre. Kush e thot këtë dua, nuk i bën dëm. Dëmi i keqbërësve, qëllimkëqijve kështu me radhë. Qoftë kjo e nderuar e ndërlidhur me pushtetmbajtës, apo qoftë kjo e ndërlidhur edhe me sihirbaza, falltorë të ndryshëm, pushteti i takon, i takon Allahut xhelle ue ala. Nuk mund ata me të privu ty, apo nga asnjë begati që Allahu ta ka dhënë. Kur? Andaj sikurse ka, ka thënë Allahu xhelle ue ala, "Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa Bi idhnillah. Nuk kanë mundësi, i sfidojmë, nuk kanë mundësi të bëjnë dëm aspak, pos sa ka jep Allahu leje apo. E këtë leje jep në bazë të drejtësisë, gjynaheve tona apo apo në bazë të urtësisë së caktuar që duhet të realizohet ato. Por ai është Melik. Ai vendos kujt do i bëhet dëm. Ai vendos, e jo që e jo keqbërësit, e jo qëllimkëqijtë, jo pushtetmbajtësit, ata s'un vendosin kurrgjë. Dhe çdo zbehje në raport me këtë që përmenda, nënkupton keqkuptim në raport me emrin El Melik dhe zbehjen e besimit tonë në Allahun tebareke ve teala. Andaj gjitha këto pika që i ka 6 apo 7 i obligohemi ne Allahut azza wa jall përballë emrit të tij El Melik. Pra kjo është kuptimi i drejtë i këtij emri dhe obligimet për ne që ngarkohemi ne me to karshi këtij emri. Dhe mbetet që të flasim pas një pushimi, të flasim për tash ndikimin e këtij emri në jetën tonë të përditshme, se si duhet tash ne të ndikohemi, të përmirësohemi, të edukohemi, të veprojmë në bazë të këtij emri dhe në bazë të kuptimit të këtij emri. Kjo ishte sa i përket kësaj pjese të parë. Allahu xhelle ue ala na përfshiftë në mëshirën e tij dhe me begatitë e tij. Allahu ju shpërbleftë, wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.